A ka gjithmonë rëndësi çmimi tek një produkt dermokozmetik? Unë mendoj që patjetër çmimi tregon diçka. Unë kam punuar gjithë jetën time në kompani distribuimi dhe kam parë mënyrën se si një çmim blerje përkthehet në një çmim shitje final. Dhe unë dhe di shumë mirë që një çmim blerje i cili ka një vlerë të caktuar dhe përpasoj do përkthehet në një çmim më të lartë shitje, ka realisht të bëjë shumë me cilësinë e atij produkti, me cilësinë e asaj kompanie prodhuese. Ka një gjë tjetër që unë e them shpesh, e kam marrë nga shoqja ime, në fakt e tha një herë, thjesht do ta mbaj mend këtë. Në fund të ditës çdo biznes që bëhet varet shumë nga ndërgjegjja e personit që e drejton atë kompani, atë biznes. Dhe siç e tham përpara, siç e cekam, të qenit në një biznes ku ke të bësh me shëndetin e njerëzit, sepse edhe produktet dermokozmetike nuk janë kaq të thjeshta, se s'ka problem se i vëm lëkurë sa se çfarë do na bëjnë që dim shumë mirë se çfarë aftësish ka lëkura, çfarë mund të ketë lëkura.